Top Tech në Top Albania Radio. Përshëndetje dëgjues dhe shikues të Top Albania Radios dhe mirë se vini në një episod tjetër të Top Tech. Si gjithmonë, jeni me mua Mateo Kadriun dhe sot kemi disa tema që nuk duhen lënë pa diskutuar. Mos u mbasim fare kohë, nisim direkt me të parën. Nëse mendon se dramat më të mëdha ndodhin në Big Brother, prit sa të dëgjosh çfarë po ndodh në Silicon Valley, sepse këtë javë kemi një telenovel me buxhet 150 miliard dollar. Nuk e dëgjova gabim, 150 miliard. Elon Musk kundër Sam Altman, dhe jo për një tweet apo për ndonjë meme, por për OpenAI, kompaninë që krijoi ChatGPT-n. Historia fillon si çdo ide e bukur në 2015-ën. OpenAI u krijua si organizat non-profit me qëllim që të bënte AI për të mirën e njerëzimit. Tingëllon si një premtim që e bën në janar për palestrën. Problemi, në 2019 kompania ndryshoi drejtim dhe u bë biznes që gjeneron para. Dhe këtu hyn Musk, duke thënë prit pak, kjo nuk ishte marrëveshja. Ai pretendon që është vjedhur një bamirësi, ndërsa para tjetër thotë që jo, thjesht po rritemi, edhe pak kapitalizëm nuk ka vrarë njeri. Në mes të kësaj drame hyn dhe Microsoft me 10 miliard investim, si ai shoku që futet në debat pa e ditur fare çfarë ka ndodhur, por ka më shumë lekë se të gjithë. Gjyqi pritet të zgjas me javë, tensioni është real dhe Elon Musk kërkon 150 miliard dollar dëm shpërblim dhe rikthimin e OpenAI në non-profit. Ndërkohë, Altman dhe ekipi i tij thonë që Elon Musk thjesht don kontroll. Pra në fund kemi një pyetje shumë të thjeshtë. A është kjo një betejë për moralin e teknologjisë apo thjesht një grindje mes miliarderësh që nuk po bien dakord kush do jetë bossi i robotëve? Një gjë është e sigurt. Kur edhe inteligjenca artificiale ka drama, imagjinone. Top Tech në Top Albania Radio. Diku në Silicon Valley, njerëzit po përpiqen të gjejnë 50 miliard dollar. Thjesht kështu, casual. Kompania Anthropic, krijuesi i asistentit inteligjent Claude, është në prag të një super financimi që mund ta çojë vlerën e saj deri në 900 miliard dollar. Në këtë pikë numrat nuk janë më matematikë, janë fantazi shkencore. Pse ka rëndësi? Sepse gara për inteligjencën artificiale është bërë si Champions League, por me robot. Dhe OpenAI është rivali kryesor që tashmë ka vendosur standardin me vlera marramendse. Tani Anthropic po thotë priti çik se edhe ne dim të luajmë. Kompania ka shpërthyer gjithmonë në rritje nga rreth 9 miliard dollar në fund të 2025-s në mbi 30 miliard sot. Pra në kaq pak muaj kanë bërë më shumë progres se sa ne me do filloj dietën të ëndën. Investitorët janë panik për të hyrë brenda. Njëri është gati të hedhë 5 miliard dhe as takim nuk po merr dot. Është si ti je gati të blesh shtëpi dhe agjenti thotë, "M'fal, kemi shumë të interesuar." Shumë nga këto para vijnë nga AI që shkruan kod. Pra në thelb po paguhen miliarda që një kompjuter të bëj punën që dikush tjetër nuk ka qejf ta bëj. Një gjë është e sigurt, në këtë ritëm shumë shpejt edhe borxhi për kafe do jetë i automatizuar. Top Tech në Top Albania Radio. E hap telefonin vetëm për të parë orën dhe pa pritur jenë në një video me mace që bën yoga në Japoni. Si ndodhi kjo? Mirë se erdhe në klubin e doom scrolling. Po, ai momenti kur hyn për 2 minuta dhe del pas 1 ore. Pak më i lodhur, pak më i stresuar dhe me zero ide pse pe 47 video rjesht. Sipas studimeve, rreth 64% e njerëzve e bëjnë këtë gjë çdo ditë. Pra në thelb nuk jeti problemi është algoritmi, që ka vendosur të të mbaj peng si një serial turk me 900 episoda. Problemi nuk është vetëm humbja kohës. Studiuesit thonë se ky zakon ul përqendrimin, lodh trurin dhe të prish edhe gjumin. Pra në vend që të flesh si njeri normal ti aty në 2 të mëngjesit duke parë video që nuk është se ka ndonjë benefit. Një lloj marrëdhënie toksike por me telefonin. Zgjidhja nuk është të bësh filozof dhe të heqësh dorë komplet nga telefoni. Le të jemi realist. Por ka alternativa më smart. Aplikacione si Radio Garden të lejon të dëgjosh radio nga gjithë bota, pa drama, pa komente, vetëm vibes. Ose Elevate, që trajnon trurin që të paktën kur po ta bësh me stil. The New York Times Games, ku në vend që të shohësh njerëz duke debatuar, debaton me fjalët vet. Dhe po, opsioni më hardcore, long form content. Video më të gjata si për shembull në YouTube ose Netflix, sepse short format na ka kthyer në njerëz që nuk durojmë dot as 10 sekonda pa bërë swipe. Pra pyetja është, a do vazhdojmë të jetojmë në loop me scroll apo do fillojmë përdorim telefonin vërtet si mjet pune? Sepse në fund nuk është telefoni që po të kontrollon. Apo është? Top Tech në Top Albania Radio.
Instagram po teston një aplikacion të ri që quhet Instance dhe ideja është të rikthej realitetin. Po, realitetin në 2026-ën. Bold move. Instance të lejon të bësh një foto me një klikim, pa filtra, pa editime, pa pritiçik sa të rregullojnë dritën. Fotoja shihet vetëm një herë dhe zhduket brenda 24 orësh. Pra në thelb për si dërgosh një foto live pa make-up digital. Një koncept që duket si revolucion, por edhe si deja vu nga BeReal dhe Snapchat-i. Pse ka rëndësi? Sepse Instagram po përpiqet të kthehet tek rrënjët, më pak influencera, më pak perfect life, më shumë jam në shtëpi me pijama dhe kjo është jeta ime. Problemi, ne kemi kaluar shumë vite duke u trajnuar për të mos qenë real online. Dhe le të jemi të sinqert, a jemi ne gati për këtë? Sepse është shumë ndryshe të postosh një foto perfekte dhe shumë ndryshe të postosh një foto kur je duke bërë buk me avokado në 1 të mëngjesit. Nga ana tjetër, shumë njerëz tashmë përdorin stories, që janë praktikisht e njëjta gjë. Pra pyetja është, a na duhet një aplikacion tjetër për të bërë diçka që tani e bëjmë, apo thjesht postojmë një ikon më shumë në telefon për të ndier fajtor që nuk e hapim? Dhe si çdo trend i ri, ka një rrezik klasik. Boom i madh për një muaj dhe pastaj zhdukje si dietat që fillojnë të hënë. Pra do jetë Instance rikthimi i realitetit apo thjesht një tjetër aplikacion që do hapim 3 herë dhe do harrojmë? Top Tech në Top Albania Radio. Porsche ka bërë një lëvizje që tingëllon si falënderit për bashkëpunimin tani secili në rrugën e vet. Kompania gjermane po shet të gjithë pjesën e saj tek Bugatti Rimac dhe Rimac Group. Pra në thelb Porsche po thot, do fokusohemi tek vetja jon. Një vendim shumë corporate breakup. Ndërkohë, Mate Rimac po merr më shumë kontroll se ai shoku që merr timonin dhe thot tani ja punë. Kjo lëvizje tregon diçka shumë interesante. Industria makinave nuk është më vetëm për makinat, është për strategji, teknologji dhe kush kontrollon të ardhmen. Dhe Bugatti do vazhdoj të jetë ajo makina që nuk e blen dot, por e shikon në YouTube 4K. Top Tech në Top Albania Radio. Dhe tani kalojmë tek një kapitull tjetër, elektrike por bëhe Porsche. Porsche po lançon një version të ri të Cayenne-it, por këtë herë totalisht elektrik dhe kupe. Po, një SUV që sillet si sportiv por nuk bën zhurmë. Një koncept që për disa është future, për disa të tjerë thonë ku është vërteta o vlla. Makina mund të konfigurohet deri në 1139 kuaj fuqi dhe 0-100 në vetëm 2.4 sekonda. Por me çmimin që fillon mbi $100,000, do të thotë se nuk është për këdo. Porsche po luan në të dy anët. Cayenne i ri vjen në 2 versione, me benzinë dhe elektrike, sepse askush nuk është 100% i sigurt se çfarë do populli. Është si të porosisësh pica dhe sallatë për çdo rast. A është kjo ardhmja e makinave apo thjesht një fazë tranzicioni ku të gjithë po eksperimentojnë? Sepse një gjë është e sigurt. Porsche nuk po pyet më nëse duan të blejnë elektrike, po na thot, ja ku e ke, tani zgjidh vetë këdo. Atëherë miq, ky ishte Top Tech për sot. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe shpresoj t'ju kenë pëlqyer këto tema. Do të dëgjojmë në episodin e radhës. Ciao.